Tem gjysmë ekonomik, lidhje me marrëdhënien ndërkombëtare me drejtë ndërkombëtare s'ka. Unë nuk e kuptoj çka ka dosh me thonë. Okay. Nëse kuptoni ju, thoni. Zgjedhjet, a janë zgjedhje për juve, zoti Gashi, a i nevojiten për forcime zotit Kurti, eventualisht, ta zgjeroj ekipin pa, ta merë përgjithsinë, ose ta ndaj përgjithsinë, bashkë me subjekte tjera politika, me lider tjera. Po, tash, Çollaku kështu në parimisht e ka, do të si ide, edhe ajo qëndron që ose këshirëm kështu në sensin këtë formal, dhe bardezi. Po, në që ose këshirëm realisht, në këtë realitet, gjosi duen zgjedhjet. Zotit Kurti, sepse as gjotë të resë prodhojnë. As në qëndrime, si që tha dhe këtu më parë, as në në ekipin. Në, për s'ka shka ka më zgjimë. Ma gjanë se Zotit Kurti me vota e legitimitet s'ka ku shkonë. Do më 51%, ka, po s'ka ku shkonë ma gjanë. Do të kishin kuptim vetëm nëse dënë qeveria Kosovë me shty, me polungu qështjen e bashkësisë komunale. Kjo mund të jetë opcion. Dhe, po, që kjo mund të jetë opcion. Natyrisht në dy situata, se... në dy situata hipotetike. Po thash është dilema. Po, dilema, po. A kujt vetëm? Ai duhet diku tjetër. Për mendim tim, zoti Kurti është ka shku me një partner të ri. Zoti Kurti i mungon guximi politik për shku edhe për të trajtuar temat e mëdha. Tash ja kanë lënë llogë, ja kanë lënë bërllog. Ajo është evidente. Gjendja faktike është katastrofike situata. Por që zoti Kurti ka nevoj për një legjitimim, ri legjitimim, unë se paku nuk e shoh. Në situatën kur zoti Kurti nuk do t'ishte ky, po do t'ishte naj egomaniak, që do në prap mi avbo bajat, e ku me dit me sa ma shumë përqin, a e kishu kishdo nga ati shka, haqë që dhe njëherë që tu piju shti i rend, edhe boj bashka petë edhe piju qoj, që ko qef krenori me thonë, po bona një 80%, 70%. Po aja ato nuk e banë se së është ego manjak. Sko nevoj me ri vërtetu ato që është po nuk është qështi ego manjaku të bre Gashi, po është përgjithsie madhe të bësh marveshje me Sërbin. O është përgjithsie madhe, nuk besoj edhe nuk mendoj që Zoti Kurti nuk është një marveshje, sot i vedishëm për përgjithsin që ka. Edhe donë në zemën, kjo nuk është një marveshje që... Po shkaj një mërë në legjitimim edhe në përgjithsi marja atyne që kanë lënë lukë. A për të qysh? Me morë dikon që ka fjera dy qiqin zyre për me ta ri, me ta bo matë fuqishme, ajo s'ta bo matë fuqishme, ajo ta komplikon jetën mazi. Ti e ki morë një bandit blacklistit, e ki prun zyre qeveris, e tash njësër, zyre qeveris e ka patër ministrë Rakicin. Po, jo, e pota për Radio Shishe. E kjo Rakicin, a ka qenë shëllë dhe Rakicin? Rakicin kërkur se a ka... Hisë se ka vetë kush. Edhe është evidente se Radio Shishi jo posi kapë di kapë. Jo, kërëmi se jërë ka onë polu në vërë konstruktiv. Ndaj, po dosh me dhonë të shka për në gjithë suqa. Analizë selektivë është. Pra ndaj është shumë rëndësishme me ditë se adin që është nuk shkojnë bre njëri me morë, adin me morë Zoti Kurti pas ka nevoj për kredibilitetin edhe forcen që ngërthen në vetë vete mjerisht as gjysa opozites aty, po kon ka me ta morë, dullëna. Nuk kem nevoj për përshkem të lutëna. S'munët mi morë ata sa ta, e ka njën keq, edhe zoti Kurti ka orë pikrisht mbi premisen që nuk është si kur ta. E tani pju dash ka një ri legjitimim, po qëfar e legjitimimi? I ban dam vetit, i ban dam Kosovës, në që se hinë në kse avatura politike si qedit. S'po themi ri legjitimim, por po e hapim opsionin të një zgjerimit mund shumë. Po pse më gjenube? Vesh pak se... Po mirë, ju thoni s'ka nevoj. Kushtrem, a bëni minot. Qolakot ka nevoj. Mund të ketë nevoj, nuk vërë në shtaqe. Po jo do më zëshmërish. Jo, këto pat interpretimet asoj që këtë thash. Thash, që qështja statutit edhe pranimit të asocionit është e përfundume nuk ka dilim. E gjithë tensioni dhe gjithë situata që janë prodhun veri, kanë qenë në funksion të përshpëtimit të themelimit të aso